Ibn Mesud radiallahu anhu ka thonë, nëse e di që së më ka metë prej jetës tem vetëm edhe një natë, nuk ka tjera natë, veç edhe që kja, kisha dasht me kanë në ta i martum. Kisha dasht që në këtë natë me kanë i martuar, jo pa martu, jo pa martu. Martesa e runë familjen, martesa e runë shoqërinë, në qovë se veç një natë jetë për jetës tane, duhet më martu. Kujdes me martesën, kujdes me martesën. E ki pa njerëzit e kanë parsore, këta. As një ato së janë parsore. Parsore është ti më martu. E ke bo moshën për martesë. Martau. Bane qëllim ditës tane më martu. I thu farefisit, ju më bo për martesë. Ju thu shëshrisë, ju mba për martes. Ti si vla, ti si motër, njëjtën e bani, e shivni që mba njerëzën në këtë kohë. Shë që ti mëna mi marë krejtë se bepet që mën është mi marë për më martu. Nuk është marë më martu. Marë është mos më martu. Ti kanë të njafsh prej se bepeve thuj, këshërë se jëmba më martu. Gjamna një grue, gjamna një burë, në qofë se një dikanë prej muslimanve kalzëm. Ti merë se bepet, regati vetës. Mos shohë njerëzit me shoqëri të keqe. Mos shohë njerëzit të punu punë të këqija, por shkak se krejtë to të largojnë prej martesës. Kush ka qik me dhanë ty kur shohën të vjedhë, të ba. Kush ka qik me dhanë për ty? Ose ti oj motra jonë, e cila je dale, je shkue, ke ba. Kush dënë me pa djallin e vetë me ty? Kush ka qef me pa djallin e vetë me ty? Kështë që afran e vetën, grumbullan e vetën, mësën e vetën, që me përnu për familje, para se mu martu, e kur të martohëni, Allahu Azzurrahmanu ashtoft mirat.